Është zhvilluar këtë të njëjtën mbledhje e radhës së Këshillit Bashkiak Maliq. Në rendin e ditës janë diskutuar njësër pikash nga kryetari i Këshillit dhe të gjithë anëtarët, ndërsa vëmendja kryesore ka qenë ngritja dhe miratimin e disa komisioneve të përhershme të Këshillit të Bashkisë Maliq. Gjatë propozimeve për anëtarët e këtyre komisioneve ka pasur edhe debate gjatë mbledhjes, ndërsa është insistuar se në krye duhet vendosur persona kompetente të fushës. Patjetër që më sugjeronin që Këshilli të ketë një bashkëpunim në gjithë aspektet. Po kjo do të thotë që për efekt këtij bashkëpunimi ne ta rrëzojmë atë që ka vendosur votuesi. Se votuesi në një farë mënyrë patjetër ka dhënë një shumicë. Ne dhe unë mendoj, sugjeroj Këshillit të Bashkisë, ndoshta sugjeroj edhe kryetarëve të grupeve që të bëjmë propozime konkrete pranë njëri tjetrit, duke menduar që grupi i majt apo grupi i djatë mendojnë të drejtojnë këto komisione duke marrë në konsiderat edhe arsimet për kace, se po temë, në qovë se po klasin komisioni shëndetsis. Komisioni shëndetsis do të drejtojt, po temë, nga një mjek, nuk do të drejtojt nga një agronom. Apo a ju, si që folë pak në pari strehimit, apo tjera ekonomiku, kërës ekonomik do të drejtojt nga një financier, keni mundësi, tjetë një financier me eksperiencë, tjetë dhe pronda këti komisioni, pa tjetër ka dhe pjesë të antarë të opozitës, apo e kundër. Gjithashtu diskutime në rendin e ditës ka pasur edhe për miratimin e ndihmës ekonomike deri në masën 6% të fondit për muajin korrik të këtij viti, ndërsa është diskutuar edhe ngritja dhe funksionimi i Komisionit të Strehimit në Bashkinë Maliqit. Ndër diskutimet në këtë mbledhje të radhës të Këshillit Bashkiak Maliq kanë qenë edhe ndryshimet klimatike dhe masat e marra, apo edhe fillimi i procedurave për zgjedhjen e strukturave komunitare në fshatra, si dhe një sër diskutimesh të tjera.